Edhe unë isha në fakt me këto rutinet e mia, me këto misionet e mia, në për këto shkretëtirat e mia që shkoj her pas here, edhe me punë ashtu, edhe mos ma kujto, e kisha shumë afër kështu si poezi, në ato momente, se muzika është gjithçka, it's all about the moment, dhe situatën. Edhe kështu që mos ma kujto, e kisha shumë afër, edhe pse Dritro, kemi shumë shkrimtarë të mirë, po Dritro, përveç që është ka qenë edhe është një romanticier, një ndër më të mirët nga gjitha kohërave, edhe i ka shkruar dashnisë edhe emocionit si in a very direct way të qysh edhe e kisha shumë afër Dritën, edhe gjithherë Drita mu ka du si një do mund të ishim shumë miq të afërt si unë me Dritën in a way, edhe më duke gjithherë më ka duk si një aktor Hollywoodit si Dritro. Po, ka qenë goxha mistik edhe në imazh. Po, edhe kështu që ishte një moment që po shfletoja poezi, se tani po kam sfida pak me shkruar edhe tekste drejtë më ta thënë, se edhe motivi nuk është aty siç dikur. Siç ka qenë dikur, po, se disi edhe kjo industria muzikës a bo një lëmë shaden, edhe kështu që ishte, do më thënë, melodinën e kisha, edhe mune vetëm refrenin e kisha, dhe mos ma kujto disi edhe tinglon të bukur, edhe pastaj sigurisht u detyrova me ndryshu pak refrenin, se më ja përshtat pak melodis, edhe sigurisht që me lejen e Elonës edhe familjes Agolli, kështu që do doja shumë, do kisha pas shef do rreth i pëlqente shumë Dritëroj nëse e dëgjon, andej refrenin që ja ka modifikuar një çik, po uroj ta kem përcjell një mesazh që ndoshta ka dashur Dritro me përcjell përmes refrenit që ja ka modifikuar. Uroj ta kem bërë me sukses. Unë mendoj që e ke kryer me sukses, sepse fakti që ti ke zgjedhur ta përfshish edhe në këngë zërin e tij, si rrallë herë ai ka interpretuar pikërisht këtë poezi. Dhe fakti që në rrjetet sociale janë bashkuar me ty edhe familjarët, edhe faqja e tij zyrtare, do të thotë që aprovimi është marrë tashmë andos.